Zemra jem. Ama vllai se e mbylla rob se fiksohem mërzitem rob në herë. Po në ti ke drejt më mërzit. E të bëj shpjegoj këtyre. Çdo kush mërzitet edhe unë plas. Kupton? Edhe unë se kam babën, mbyllem në herë. Qa, ba? Mungon unë që me bo këtë. Që me bo? Njerëz jena me gjak, me shpirt, me zemër. Që të bëjmë? E në gjonët e jetës, në ndodhi, kam për t'i ndos, çdo kujt, çdo gjë, kupton? Po të i bërë pëllëm që me bo të shi. Po ti mos u mërzit të vonë. Se kështu, valla. Shumica janë xheloza, po. Janë kot, kupton? Pa i bë asgjë. Po ka shumë çuna të mirë këtu. Unë për Zotin çka kam njoft, hiq pak. Hiq pak fare që janë çuna të këqij. Kupton? Kot me komente. Çka kam njoft, unë i kam njoft tamam. Më kanë respektu, i kam respektu, i kam shok, flas në për private. Kupton? Se nuk janë gjithë të këqij, jo të thënë. Unë kam shkruajt për ty, Kozaku, më i mirë, Kozaku kështu, Kozaku kështu. Po s'ke faj, për zotin S'na i din hallet të më peqin, s'to kujtojnë se E di mër zemra di, po unë të njoh shumë mirë kush je. Ta njoh familjen, të di që hallesh ke. Për në të kuptoj, po ti ta din dhe këto, është tjetër, do kenë tjetër mendim. Ok, shkoj zë. Dori. Po po në tjerë. O gëzat, Ha? mos e mërzit. Allah. Mos e mërzit e Po jo më jam të mërzit, për çfarë të mërzitëm? Po jo, orë mërzitëm, ne me veten time, mërzit, çfarë mërzitëm? Po çfarë do mërzitëm, më mërzitëm për hallet që kam më shok në herë, ku kujtoj hallet, normal që mërzitem më burr. Po çfarë kam më mërzitur? Kush ishte aty? Ai Keshmoni ishte aty tu të komentuar? Jo, Po ku ti the ti o Kesh? hyni këtu, e përshëndeta. Bravo, thuj Keshit. Mos rri më tu i thon njerëzve do gjuhet Kozaku, do gjuhet Kozaku, thuj, se nuk e gjuh kush Kozaku. Qa ka bo? Ka mush gjithë TikTokun olla. Tu i thënë do gjuhet Kozaku këto ditë, do gjuhet Kozaku këto ditë. Tu i thënë robëve. Ma men që pata përmenu një herë me i muhabet, që, po, që kam qenë i pim, që pata pije, pata dal nga faza, burr, tani i pim, vari karin, çka kisha me bë? Sa veta na kanë sha ne, na kanë bë, e kena bë. Po jo, are, se sa keshi kështu, po ti qivra, ti fute Po më vdek çuni më vllai, i ka thënë tani, a do t'i them emrat kujt i ka thënë? I ka thënë Babales, i ka thënë profesorit, i ka thënë mafjes, i ka thënë Fabios, i ka thënë 3-4 vetave tjerë, punë ditësh e ketë gjujtëm Kozaku. Kush do po të gjujmë unë i tjetër. Po mi ma erdhim gjujti në Europë mu kot pa lidhje. Pse më vlla duhet i thot ky robëve, po çfarë do më gjuhem unë? Kur në jetën time si kam thënë thot. Po më vdek çuni i ka thënë, pra më vdek Denaro i ka thënë, pra. Po çka ke vëlla? Merre qetë më vëlla. Po ku çon, nuk Po i ka thënë pra, po or ti shok, po si del ti del ti thu robëve do gjuhet Kozak, po çfarë do gjuhem unë o shok? Kujt i kam bë? Çfarë i kam bë në një? A kam shet një nga robta nga motra? Pa kur në jetën time. Ngjohe këtu. Thot, po thot keshi. Gjujnë ata po më marrë me më gjujt mu kush. O çon, ata marroj më vëlla. O koz. A po më gjon? Po. Më gjon mu si funksionon. Ku ke dyshime? Keshi nuk është në ato, me aq sa kam njofur. Për zotin. Mos u bëni kështu një me. Tjera më thumë privat. Po më si mu keshi po. Se s'mu Itali e tjetër, nuk keshin kam 7 vjet e kam respektuar. Po ta marroj më vëlla. Ata marroj unë një. Te morin telefon për firën ai që më sqaroi mos u zije, mos u shaj, mos u bë. Gjas me çuni mirë, më sqaroi muhabet. Pse s'mori dhe herën e parë, më thonë, o, o Kozak, ke bë gabim vëlla, hajde këtu. Ke bë, ja e tregu çuni keq. Unë i thash vetëm fal, jo, jo se thash fal nga frika. Për kot motrës nga frika, jo më fal që nuk them. Po për kokë çuni dal e flas edhe më keq. Ata marroj. Për frikë. Po unë thash, a kupton se s'du mjera njerëz në qafë, Po, e qizë kam 2 milion hado, shoku, kam plakun smur, e kam qona tjera. Do rri do shi karin me këtu në internet se rëpte, e di si jam që më vdek ta e motrën me marrë një kallazhe me me hy pare marrë rëpte të shtëpisë, me i marr para, i erdhe me E, më gjë mu, o këza, kjo sot për kokë të vlajt kur njëtën time, shku keshi, kur. Po më vdek, po më vdek djali, po më vdek djali, po pra. Okej, bje fakte. Qa me llafe grashe? Ka Nare ta marr njonin direkt telefon tani unë. A ta marr njonin telefon. Po. Po. Na ta marr njonin telefon. Po, po të thuja emrin. E? Ka kështu me llafe, kështu si biçkat, ka thënë filoni, ka thënë fistek. Babalja më vlla i pari, babalja i pari e shoku. Babalja i pari më ka thënë. Për 3-4 ditë më pat thënë do gjuhesh. I thash rëpte motra, po më gjujtën, i thash për kokë çunit më vdek Denaro, në qoftë se nuk ja shi rëp vetes time, mi qift që jeni rëp. Në qoftë se s'ja shi rëp vetes time direkt parit, mi qift që jeni rëp. Kështu i kam thënë. Kaq i kam thënë. Ky ja. thot ka Kur ja shi rëp vetes time, ha kupton ti se ça mund Ky thot ka tall karin. Po thot ky vet. Tha për kokë të vlajt. Kur në jetën time se kam bojë gjë tillë. I kanë tallë me ty. A shikon sa Të më peshinz me këto halle që kam o vllai, më vdek motra nuk, a kupton? Po zak, po hamër burr po. Po për kokë të motrës nuk nuk dal bllof, më se më kanë thënë 6-7 veta, si bllof më shok. E sa për kokë vllai, sa vari ka. Unë të kërku falje dhe të më thënë tjetri do do e gjujnë prapë. Çfarë do të thënë ti? Prit herë. Si si më gjuka mua shoku se nuk jam njeri legen unë, që më, më rrafin rob në rrugë kot me 5000 euro, me 10000 euro se më rrafin. Po më vdek ta e motrë marrin qafër, or or me rob shtëpie jam o 500, jam nuk e ke iden se sa i ngarkum jam për kokë të motrës. Nuk e di se ku do shpërthej, po do shpërthej i ditë. Ma e men. I ditë do shpërthej se jam deri këtu o 500, me rob shtëpie. Jam deri këtu nuk nuk maj më o 500, me rob shtëpie. O këzak, pa, më e gjënë tjetër. Nuk e di. Qen ke, o këzak, në gjë mu si funksionon. O vlla, po, ti e pranon që i ke ram qafë me fjalë që kësë ki thonë. Edhe i ke thonë, o vlla, ma bëj hallall. Ma bëj hallall, o vlla, kështu, kështu e bona, ma bëj, më fal. Kupton se edhe unë kam, vlla, nuk është turp me kërku falje. Me kërku falje. Po çka ka, vlla, se edhe unë nuk jam i pagabushëm, kupton? Unë kur jam faj o vlla sa më këzak, ma bëj vlla vlla, ashtu e bona barikare. Kupton? E bona, po ç'a të bëj? Ç'a të bëj? Më unë. Okej. Ti s'do mbrashe qif sharap. Do vlla, më fal më. Po peqin, so kam halle tjera, rob ti e di qa halle shkam, vlla, nuk kam halle spitale, gjëna, nuk kam halle varri karin, halle... Stop me gjona pa lidhje. Jo tha filoni kështu, jo tha filoni kështu. Këta gjona s'më pëlqejnë vlla. Nuk jam su kështu më vlla. Si pirqima. Tha filoni, tha fisteku. Kështu është, nuk është, nuk ka, nuk më pëlqejnë mu. Si për zotin, kurvat merren me llafe, o këzak. Po, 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 kam halle tjera, o peqin vllai, ti na i di halle, kam halle, nuk kam halle lekësh, se për lekë i shi, rëp dhe 10 milion euro rëp të mot. Nuk kam halle lekësh, as halle, kam halle familjare, bishe, halle gjëna, strese, shia rëp, mik truni, kur i kujtoj, me rëp shpije, më dhem, më vdek motra, kur i kujtoj halle të taku mik zari. Filloj jo, jo me qajt, po me ulëri. Po me ulëri me të madhe, tak, me nxjerr atë mrena që kena, shira, me ulëri kështu që të, që të, që, që, që është ti lagja. Inshallah të bëhet plaku mirë, thuj, po me muj ke. Pip kalit mrapsh, unë, se unë se fol për kalliqe o kozak. Më ko, thot shku kozak, ai, kesh mani. Inshallah të bëf plaku mirë, thot. Po nuk po kështu keshe, po se son keshi grada zhaj, qifsha raftë. Jo, më unë e kam pas keshin 7 vjet shokër, do më hull ka mu keshi poshtë për i gjë që thash unë që më shkau goja i pirë në gjendje e ty keshi të pijet më shaj mu nanë motra si gjë nuk i them. O këzak, e kena diskutu. O këzak, më gjamu, jo, unë jam pra, shok. O këzak, atë flasëm. 7 vjet i bën një gabim me më hull mu poshtë. O këzak, flasëm. Me më falë një mu, unë klevin e kam shok. Për zotin, e du fort. Edhe me më thonë Kevja mu, mos hy me filonin, po s'llogaris fare, o gëzo. Kush më thënë? Klevjo mu, mos, mos me filonin më të shikoj, se je shoku im. Për po mirë, e zë, mirë po ti m'ke, po nuk është, unë, unë kam pas shok, keshmonin u bish. O gëzak, na i shoku im, o, unë, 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 o kishe, e bëjmë shumë po, a jena shok ne të dy tani? Jo, mirë, ja po të kap një. A je shok ti o Olsi Klevjo? Zihet nesër Olsi me Klevjon. Edhe të thot Klevjo ty mos i fol me Olsit, nuk i fol ti? A më jo, fol? Unë do... Jo, jo, kthe përgjigje shoku, mos jo, me do. Normal që do t'i fol. O vlla, normal që do t'i fol. Po nuk jam kështu. Po ti e njeh fol. Unë jam kështu, unë jam këtu. Unë kam njoh Keshmonin nga njerëz të tjerë, shok. Unë kam njoh. Atë maroj. Ti ol Klevja me Olcin bëjnë llafe, nuk flasin. Po, unë jam i, po. unë jam i shokut tretë, kupton? Kjo është kjo është po. shoqëria jonë. Unë ndërhyj. Ti Olcin e njeh nga Klevjo bishe. Unë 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 ndërhyj. Që i bashkoj po. Olcin e njeh nga Klevjo bishe. O vlla, kjo është një pyetje shumë e thjeshtë. Me u zi nesër Olc Nazari me Klevjon. Ti flet me Olcit, me thon Klevjo mos i fol Olcit. A më kthe përgjigje. Do të menoj për zotin. Varet që të këtë boj. Edhe s'i flas. Edhe nuk i fol. Edhe nuk i fol, varet, varet të ka bo. Si do të menoge, menoge, o shoku. Si mos me i fol, më. O vlla, po, var, o vlla, varet që konfidenca s'ka me... Kam shok edhe ty dhe krahun tjetër, a kupton? O vlla, varet që konfidenca s'ka me Oltën, varet që konfidenca të ka me Klevin. O vlla, unë Klevin... Si është nesër? O, kokëzak, unë Klevin nuk e llogaris ma si shok. Kupton? Se kam kalu shumë gjona për kohë më tonë, një. Se pasa shumë rrallë. Minuta rregulloj pa. E, nuk kap internetin. Unë s'e llogaris, nuk i llogaris. Kupton? O bishe në gjoj sekond, o vlla, tani zihesh ti, o bishe zihesh ti tani me Olc Nazarin. Nuk Unë s'jam zi me njeri, po, e zëm. Nuk jeti me keshin kështu, apo dhe, mos e qira këtë. O vlla, unë një... Unë je shok shumë të në bishe. Me rëp shpje kam pas shumë shokë, dagu. Ti e di që shoku kam unë Olsi. Unë ja njoh familjen, ma njeh familjen. Qa lidhje ka më burr, po kam bishe, shok e kam pas dhe unë atë, kam pas nejt për ditë me të, tu fol e tu bë, qa, qysh shok ti, si do me bë shok, flet me kravate? Gjo zemën, gjo. Shok pra. Ata maroj më burr, flet fol. Unë Olsin e kam shok. Më ka hyrë në familje, i kam hyrë në familje. Më ka bë po. buk gruaja Olcit. Kupton? Po. Edhe nuk ndallohen shoqëria. Klevja i ka bë buk nëna ime Klevjes. Kupton? Po çfarë lidhje ka më o bishe? O të sa, je shok. Nuk ka lidhje fare. Je shok këtu. Këtu. Ndall. Po mima, po ti je shumë tamam bishe. Mima mi drejt keti me janë, burr, po tani ça me bë, bishe. Ne thena ole le bytha ime. Fiks, fiks, po. Unë si kam gjithë shokë këtu që hynë live, po këzat. Si që i ve mua, unë kam hym, ju më keni fut me lloj lloj, mu, shokë kam grande, no? Si po mirë, e zëm, nesër zihem unë, nesër dej me Ols, me Olsin, e zëm, zihem unë me Olsin. Ta zëm kështu. Zihem unë me Olsin, ti nuk do më folësh me mua se të thotë Olsi, ose nuk do t'i folësh me Olsit se të them unë. Qa më përmene jemi në Kozak? Qa ke valla? O Nazar, ja më përmena se ty të kena shok që të përmenër. Qa më përmen mua vë vlla kështu vlla? Qa ju kam po vlla? Ja më vaj, përmena kështu si. Qa ishit, qa ishit të debatu? Po jo, po jo, qa të debatu? Ka mërzeti shkrati. Sa veta ke live? Pe shiti 1000 veta live. Po ti Kozak, Ka marrë audiencën time që po kena halle tjera më rol se burrë, kam se kam mene. Ta edhe ti dritari e Kozak. Jo, jo, unë jam te live im. Po hajde knej, ti pse s'erdhe knej? Direkt, direkt, ka 2000 ape, ape me 2500. 2500. Sa veta ke ti? 2500 po e herë. 2000. Ja do bëhem edhe unë me peshici më 2000, tani dy do ta kalojmë. Të mora, të mora çfarë. E, po, se kam. O vlla. Di, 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 mori ai shoku jot. Ma kishe çuar ball, jo vlla. Çka more ti mu? Më vdek motra të kam marrë, shive telefonin. Ah, e kam pas telefonin në makinë, garazh, kam i kisha harru këtë telefonin atje. A e shef që të kam marrë? E kam pa. Pa kisha pa dhe të kisha marrë direkt. Olta, na po bërë mërzit, na vlla, rob kena 500 dhe o zemra vllai. Qa kishi, qa halli kishi tamam, qa Ka qa muhabeti plakun, po ka plakun keq, jo. Jo, le, mos fol gjë, ope. Jo, ope, le se folim private, burr. A e mbyllëm kalojmë private. Ose më zitën ka zakë se të gjitha rregullohen. Pa sanalla, pa aki, para ti. Pa aki. Pa aki, pa sanalla. Qa ke? Për qa e ke pa? Për qa e ke pa? A e ke për ushtarë jot personal? O Big Man. Për ushtarë jot ka janë botë. E, dhe vish në Spanjë? Ah, ti Kur? din. Ka vetëm llafe ka o 500 sot. Po Kozak, a do vish tani në Spanjë, në datë për një 10 ditë, 15 ditë. Me Hajde, datë, kena ditë lindjet, hajde t'i festojmë këtu. kam unë me Olcin ditë lindjen. Dhe Kush ka të... e në unë edhe Olci. Unë Kur e kam me ke? datë, unë me datë 20, me datë 26. Edhe unë me Jamesin dhe iki I gala. Gala. A do vish, o shok? Ora, Tane kjo, nuk lejohet. Rreziko më Kozak se s'u bon nami. Shi, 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 ke fërë, e ke ti. jo, vi, vi, do vi, do vi. Do vi më U, vin kjo vlla, se gruaja të këtë lindë, da Kozak? Dhe më datë 3-4? Nëse po. E kena dhe frigoriferin bosh. O kleves. Në qa date? Po, ke on. Mund t'ikim datë 24, unë e kam unë e kam ditë lindje me datë 23. Ke on, Edhe të bëjmë një. Fredi Kozaku ti, e ke shok Kozakun ti? O kjo on. Ke on. E besi i thyrë ko. E ke shok Kozakun. Kozaku është mashtrus, më na ka fik lampat. Ha më qa do më shumë? Qa do më bërë? E di ti ku e ka Klevio? Este? Shi si e kam unë ol, unë Olci, e unë Olci, edhe Klevio. Me datë 23, me datë 26, me 4 mart. Kreta në gjithë e në gjithë. E, o Kozak, për 10 ditë. Hajde, si janë ta. O Kozaku, qa të po? Jena të tre peshit, o Kozak. Unë Olci, Klevio, peshit. Jo peshit, piranjat ka thonë gambo jonë, jo peshit. Jena piranjat. Piranjat, më, qa peshit? Se na fliqe, peshit. Edhe peshit. Gjoha mirë jam. Piranja. Qa ke Kozak që ke mërzit? Që ke mërzit i që? Duke shumë se rracë si një të rëzi. Jo, Se mërzit më blaj se jeta. Po jeta kështu e kam Kozak, rëndësi ka, të bëhen mirë, po. Tani të gjitha do i kalojmë një jetë, o vëlla. Çdo lloj gjë është jena në provë këtu. Për çdo lloj situate, Po, më se. për çdo lloj situate jena në provë, o vëlla. Nëse rrit, boj fort çdo lloj drejtimi, çdo lloj situate tjetë, jeta i ka të gjitha, o vëlla. Dhe do jena të fort gjithë jetën, dhe edhe kur vdesim do jena të fort. Po s'bëhet fjalë, o, më qanë. Ma që mërzitet robe se s'ka. Unë kam 14 vjet që e kam humb plakun. Ma kalon këtë një vjeç. Jeta po i ka të gjitha, o shok, po ne po thonë, dhe po i them edhe unë që i ka të gjitha, vëlla. Një vjeç ma kalon Kristin. Çunat e zajës, gjasë tim, ashtu janë rritë, o peshenza. Di Kozak. E di? Pa e se mushesh, Olc. Mushesh se zemra se njena çuna të ndjeshëm. A e kupton? E di me leja mos për këtë motë. Ku e ke dënarën, o Kozak? Në është nallia se? Na lija se i, s'largohet nga band, nga baza vete. Aty është i sigurt ai, na lija, s'ke behia, o shok. Ka kallash behia. Po se lëpe i jam botë do. Po e di po kur doli atë ditë me kur me takova unë me Keonin me Beien aty. Pa, pa. A ferë, ta e ma men. Ai u puthën me njëri tjetrin kush ja thun. Nuk po të marr vesh. No, no, Ei live. no. Do të garës bleu? Pse çaj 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 dini ju njerëzit që rrinë live vllai, sikur s'kan ndjenja, sikur s'kan i kanë për të gjitha, po ndonjëherë Okej. do të mu bëj fort një jetë vlla. No, no. Po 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 po. Qasu. Po çfarë muhabeti po boshit më vlla, se jam kurioz ta di se ju ju e ndër ndërpret. Qa ishte Olsi Olsi, po çfarë më përmendet emri, për mirë apo për keq? Or, po, pa të thënë ai, or, pa të thënë, pa të thënë mani, o bishi, pa të thënë babale se këtyre do gjuhet kozaku, do ta gjujmë, do ta ka i muj, o vlla, që i thot njerëzve gjujmë kozaku. Po sa për çfarë do gjuhem nuk e di, o vlla, që të paktën ta di për çfarë do më gjuhem. Keshi, keshi on këtu, tha për kokë të Apo vllajt. dhe më thuj paktën për çfarë doni me më gjuj, që ta di, përgatitem se për çfarë muhabeti doni me më gjuj, që ta di muhabeti për çfarë do më gjuj. Keshi tha për Edhe kokën okej, e vllajt, unë s'duhet s'ka t'i- shans. unë s'duhet t'i kam shans, Po le, nëse ka bosha, ka babalja, vlla, po. Po ne i llaf, Po gozak. A- a- a do t'ju Ka vlla, po çfarë do të shojmë? Ti s'ke sha njëri nga robt, as ke sha njëri nga Po të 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 Mos kam sha as njëri as nga robt, as nga familja, kam thënë ca gjona i pim, gjendje të pimi, gjendje shoku, e kam thënë, kam bë gabimi, kam thënë, më fal, jo nga frika, i kam thënë fal se kam qenë fajtor, o vlla, jo çuna ma boni Allah 10 milion herë, kam qenë i pim. Kët tip muti kam, o vlla, ç'a me bë pi, hy live them Po një rëndësi fjalë. ka, gozak që s'ke sha njëri nga familja, që s'ke prek njëri aty ku s'duhet. Po Jo, burr. Po kam gabime kam bë dhe unë burr tani, ç'a me thën kotër. Nuk Po mirë më se tani i Valla, jo, vjen që është sëti. Kam qenë shumë i ngarkuar ata nga trup, pasha kokën e familjes, se di o shok, po me rëp shpije ja u qifsha rëp ty në lekëve. Të fusin hallë, ha? Kam thonë vllai unë. Rëp ngarkes shumë e fortë. Legu është, legu të myt psikologjinë. Çaji që kam e më gjujt ti që komentove, pasha bajla, kokën e familjes. E, po e kalove që kanë më bukur. gjujt, kam për O gozak, po Modra kështu kam punë këta për- më vlla. Po balli. E, e kalove bukur dje, kam qesh me lot. Ta Ika kthej pa. ta Ika kthej veç kot me u përshëndet hyna me u gacmu i çik. Hajo, hajo. Si ka situata me u gacmu. Nuk shi ka situata me u gacmu. Kështu që ika, ju rrit zotë. Hajde, çao zama. Pa. E, kam qesh dje gozak me lot. Kur, kur kënoa, e, kur, e, kur ishe vend parë në bënë shumë. E, rrita Ah, kthehemi, sa taf kam qenë. e, rrita kthehemi çik pllakën, ama. Prit të shikoj çik këtë. Sa e ke fshije tane? Gjon që më pëlqen mua që apo e kështu. Le, le, le. Kështu të është. I rëp kam qenë, dje kam qenë keq edhe dje. E, po sa pi ti o vë. Pije pe që me unë pronin në pësumet ja qifsha rëp, as me alkohol, as me droga, as me asnjë gjë. Më keq Ah, bëhesh. Më keq Po- bëhesh. Më rëp shtëpi më keq. Po vlla, po gjithë kena vepru kështu si puna jote, pa kena paqes. Nuk ka gjë, kupton? Edhe prap reflekton njeriu me veten. Jo, pi fort fare. Rëp, të di si jam më peqinës tani me hapi shishe dhe më ja fut komplet me ex dhe mos më rrujt karin fare. Dhe vdeç. Në live. Dhe Dhe bëhet qefi tjellë, është i ky kari, thot. Do, do, do. Që ka djalë, djalë ju është i mërzit. Ka hallet e vete familjare. Ka drejt më u mërzit dhe kozi. Apo se ka drejt, që thoni ju? Apo ju vetëm ju të mërzit. se në pa, të gënjem pamja jashtme, o çuna. A, ta dini ju. Si me u qetësu me i qifsha motrën, që me bërë. Dil, ngjo muzik, ngjo muzik. Dil vetëm, për zotin. Edhe bëj, e, futja e gjiro, larg. Me muzik, leje telefoni, kupton edhe me no, kështu jo, për që. Kështu e bëj unë kur mërzitem, bëj gjiro në darkë. Sinqerisht. Në muzikë kështu, që ta nxjerrësh atë, në kjo që Rob do ta provoj herë të falem xhami o keshmoni. Ti o keshmoni, thash o ti peqincër. Mirë është. O vlla, po, super mirë, o vlla, për çdo njeri pendohet për gjonat që, që ka bën, edhe falet, kupton? Po falet, je i fal. Tu fale? Më rëp shpi, A thu, a thu që cohesh? Nuk i, i pa ata shokë tonë që falin pesë vakte? Po qa bëjnë ata? Filip. Ha? Për tu qetësu, e? Jo, jo. E, e di ti, një mrrit, njani, nan tjetri, kupton? Po qa bëjnë ata? Për qa? Ti mendon? Mu fal pra, mu fal gjitha. Mu fal gjynafe që kam bo, kupton? Çdo njeri, shumë. Po daku, me rob shtëpi do të nanë motra, di çfarë strese shkela, o peqinc me sharje, me gjona se njerëzit kujtojnë. Ndihesh mirë, o vlla. Unë shkoja, shkoja më shumë për të hap bythash me shok. Edhe vë veja u falje. Se se dije, më thënë drejtën, kam qenë i vogël, e beson ti që unë ndija mirë unë vlla. Shkoja kot, thoja shokëve, o vlla, kam qenë në xhami mu fal. U hapja, kupton u hapja me shunat, se më eshin këta të mëdhajt, dhe që shumë nija mirë, unë, valla. Na ka kapi ankth do peqinc. Na rrofshin na ka kapi ankth do daku, vdek familja. Do njeri, po flim. Po çdo njeri kalon këto o kozak. Çë? Ore, vetëm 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 rrim të shfryrë i shifsha rob. Pidhi rob, e na ka gjetë ja shifsha mo, më kanë bënë magji ja shifsha rob. Pidhi. Po që magji mos beso ke këta, po që magji kari. Vetëm për kështu sa rruje tërë trapi fare, fare, që magjie. Magjine kërë kjo vetë. Do filloj të falë. Po, po, po kot. Do iki, a, a hapet xhamia sot? Po, vllai. Me rob që do ikin xhami pastaj. Çon sot, o diel sot. Është e mirë për të premte. O shumë mirë. Shko çdo të premte ti. Jo më do iki sot falem pastaj. Jam me tatuazhe, po me kryqa, me gjona, turp. Po pëse? Po që lidhje ka arbu? Zoti mo për të gjithë, o kozak, nuk është vetëm... Një zot është, një zot fen varet që ndjen ti. Pendohu te zoti, po më ça me u pendu më dha, ça kam bo me u pendu? Kam vrarë rob kat, edhe të pendohem. O sa jam lodhë më peqinës, më rob shpia dhe, o sa keq jam më peqinës, vllai. A, mos... Dili xhira ne ka Peqini. Tashi. Ik mos peqin se po na kap në njani rob. Po. Po na kapin edhe këtë kemi mangët na gjynë njani o peqin s'le kalamajt rrugëve, le esëm lind gruja këto Po ditë. tregoj emër. Po prit ça ça dhe janë duke bo. Po na kapin, po na rrafin kohë të po taksirati do të më shku me lan kalamajt rrugëve. as- Prita. Në shiu as. Prita më lihe. Prita. Po se kam ditë kur e kam sha Gjestin, të qifsha rob, se kam ditë. Kam bo gabime atë Gjestin atëre që e kam sha, por po se kam ditë për kokë çunit. Ma bo Allah dhe Gjesto me rob shpije, të kërkoj falje, shoh. Ma bo Allah, kur sa ta kesh jetën s'kam për të ramën në qafër. Me rob shpije kurr nuk kam me të ramën në qafër. Sa ta kem jetën, se kam bo gabime rob. Dhe kam menu 1 milion herë kam menu atë që kam bërë. Po për zotin gjina. Jo, jo, me Gjestin. Ka qenë në gjendje të pije alkoole për të bërë. Po fiks për zotin, Allah. Se vetëm e jetë që sa i dhem, o vlla. Se unë kam vlezër vetën e kuptoj. Po që thua, vlla? 15 e kam në në këtë. 15 vjeç, e kam Kristin. Në gjënë këzër, jam 15, jam 14 vjet më i madh, si ky. Ata mydhi më pëlqin sërë. Jam Okej. i lodhë, vlla. Ik, ik zemra, a nuk pa më. Okej. Do të flasim. Ja, jam në një ngarku më pëlqen shumë rëp, nga truri, nga kështu. Mos u mërzit, po çdo gjë nuk bëhet. Po kena edhe si kështu gjëra tjera mos e mërziten për gjëra tjera se s'ma kari fare po. Rrafsh. Për gjërat e shtëpisë time, gjërat e mia. Kristian është vllai jotë. Po. Vllai im i vogël, kam 14 vjet diferencë. Një ka 500. Ik zemra, du shumë, mos u mërzit. Ja. Haj. Qa zemra.